Ukraina ka dalë kokullur nga fusha e lojës në ndeshjen play-off të botrorit 2026 përballë Suedisë e mundur me shifrat 3-1, edhe pse cilësoheshin favorit për të vazhduar mëtej në finalen e madhe. Tani, Ukrainën e pret miqësorja që nuk do të dëshironte askush, ajo me Shqipërinë që ishte humbsja e çiftit tjetër gjysmëfinal të grupit. Por ukrainasit premtojnë luftë në atë duel për të shlyer disi gabimin e madh që bën në ndeshjen ndaj Suedisë e që i la jashtë botrorit. Është e vështirë për mua të them çdo lloj gjëje, edhe unë do të përsëris atë që tha Mikolenko, jam pak i turpëruar nga një ndeshje e tillë. Jo pak, por thjesht i turpëruar para syve të gjithë kombit, tha Grigori Sudakov, mesfushori titular i Ukrainës dhe një nga lojtarët kryesor të saj. Ishte një numër i madh gabimesh si ekip, individual dhe taktik. Ne kemi pësuar gola të lehtë, pas 0-2-shit ishte e vështirë. Gjokeres? Një lojtari të klasit të tillë i u dhan 3 mundësi dhe i shënoi në të gjitha. Ne kishim disa raste, por është e vështirë të gjesh fjalë. Motivimi për miqësoren? Të luash për ekipin kombëtar është e pabesueshme, një privilegj dhe një ëndër fëmijërie. Ndaj miqësore apo jo, ne duam të fitojmë dhe të shlyejmë gabimet që bëm me Suedinë. Duam të luajmë për kombin ton, tha Sudakov pas ndeshje.